Tash e ke ha profilin në Upwork, e ke kompletu profilin edhe je gati me lyp për punë dhe me apliku për punë. Megjithatë, kam bërë edhe një detaj i fundit që ti duhesh me plotësu. E kjo është tax information dhe VAT ID. Hajde të shohim bashkë se çish me plotësu këto informata. Tash që e ke kriju profilin në Upwork, me shumë gjas jetu e pa një warning që është do këtë në ekranin tonë. Klikon në to, klikon në Verify your VAT ID. Për arsye se sa e ke ha profilin edhe e ke ha përmes Google, kërkon që me shtu një password edhe me zgjedh një security question. Security question e zgjedh dhe favorite song. E zgjedhëm që dëshirojna me mbajtë akkontin aktiv. Tashte, të tax information e zgjedhëm vendin që është relevant për neve. Për shqiptarët e Kosovës vazhdoni me zgjedh Shqipëria. Të address e shtoni qatë adresën që e keni shtu në fillim. Tash këtu të city e shtoni Prishtina edhe shtoni zip kodin e Prishtinës edhe i klikoni në save. Të tax identification e klikoni që I am a non-US citizen, e shënoni emrin, nëmbri emrin e ju, edhe zgjidhni Federal Tax Classification si individual. E shtoni datën e lindjes. Tash të country of citizenship e vendosni vendin e lindjes për qytetarët e Kosovës, këtë e zgjidhni Kosovë. Klikoni në save. Të tax identification number, nëse keni numër sitatin pagues, e shtoni atë numër. Nëse nuk keni numër sitatin pagues, atëherë shtoni numrin e njoftimit. Për arsye se kjo nuk është një akant real, dhe vetëm pishoni disa numra të rëndohet. E lexoni statement prej Upwork-o, e shënoni emrin dhe mbiemrin e ju prap. Klikoni në I certify that I have the capacity to sign for the person identified, edhe shënoni emrin dhe mbiemrin e ju prap. Klikoni në save. The value added tax, nëse paguni TVSH dhe keni një numër si TVSH pagues, atëherë zgjidhni që I have a VAT ID, e shënoni numrin e juve me një shkronjë në fillim dhe një shkronjë në fund, ndërsa nëse nuk keni, zgjidhni që I don't have a VAT ID. E klikoni në save. Dhe me kaq që keni plotësu pjesën e tax information, e cila është e nevojshme për ju për me ja lehtësu procesin e verifikimit. E që tash, je tamam gati me janis. Për çdo pyetje që e ke, të ftoj me na shënu në Instagram. E për ma shumë tips and tricks se qysh me gjetë punë online nga shtëpia, e me punu si freelancer, ftoj me ndjek videot e tona në YouTube. Shihemi në videon tjetër.